Rastet me të prekur nga koronavirusi po pësojnë rënje në vendin ton, por sot vdiq një 19 vjeçare dhe një 31 vjeçar në mesin e 7 rasteve që nuk i mbijetuan virusit. Ndërkohë gjatë 24 orëve janë raportuar edhe 169 raste të reja me koronavirus, derisa janë shëruar 313 pacientë të tjerë. Me gjithë këtë, masat e reja anti-Covid pritet të rivlerësohen gjatë javës, derisa me 8 janar pritet të hyjnë në fuqi masat e reja. Po e priste transplantimin e veshkës, por në 19 vjeçarja Nazdi e Sherifi nga Mitrovica nuk mundi ta gëzonte këtë ditë. Ai u prek me COVID-19 dhe ndroi jetë në mjekimin intensiv në QKK pas ditën e së dielës. Lajmin se Nazli e Sherifi vdesh nga koronavirusi e kanë konfirmuar edhe nga qendra klinike dhe universitare e Kosovës. QKK-ja ju konfirmon se rasti në fjalë fillimisht ishte trajtuar në spitalin e Mitrovicës, pastaj në klinikën infektive, ku ishte konfirmuar si COVID pozitiv nga laboratori i mikrobiologjisë në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. E njëjta për shkak të përkeqësimit të gjendjes ishte transferuar në mjekimin intensiv COVID, por me gjithë përpjekjet maksimale nga stafi mjekësor, nuk ishte arritur të mbijetoj, thuhet në përgjigjen e QKK-s. Por COVID-et nuk ka arritur që të mbijetoj edhe një pacient 31 vjeçar nga Prizreni. Në raportin 24 orësh të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, është raportuar edhe për 5 raste të tjera të vdekjes nga COVID-19. Në 24 orët e fundit në vend janë raportuar edhe 169 raste të reja me koronavirus, si dhe janë shëruar 313 pacientë të tjerë. Me gjithë këtë, numri i pacientëve të hospitalizuar në spitalet rajonale dhe në QKK ka rënë. Për trajtim në spitalet COVID në nivel vendi janë 502 pacientë, 340 prej tyre në oksigenoterapi, si dhe 21 pacientë në metodën CPAP. Por masat e reja në vend pritet të rivlerësohen gjatë javës, si dhe me datën 8 pritet të hyjnë në fuqi masat e reja anti-COVID.